Alleluia, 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 alleluia. Ok, la vie est chanson. Alleluia, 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 la vie est chanson. Zoti sotto fonda la tua parte. Ai dici che due te sto putte sto coppia di amacati. Ai dici che Zoti e dici ti è donna in amacati. Zoti te tolte doce di limita complet a te io mamma. Nei emini Jesus Christi porti e il salvo. Zoti to ai nuttando sto. Absolutisti. Dei fa col to që do më përkoj fali, do të fale. Pra ndaj ti e i falu në emrin e Jezus Krishtin. Në emrin e Jezus Krishtin nga Nazareti. Dhe Zotë u shpal tani. Ky është biri jo dhe ti e ke thiru. Ky është biri jo dhe ti e ke thiru, ti e të bekim. Ti e ke thiru, ti e të lirë. Ti e ke thiru, ti e të qliruar. Ti e ke thiru të ambushës plote për plot me frujmën tënde. Se e ke thiru, Zotë të shërbej ty. Pra ndaj Zotë i mishin. Ti do t'ja për shkurajo dhe gucik, Zotë i mishin ka mundit, qdo gjë, Zotë që kërkon ta në nështroj. Në emrin e Jezus Krishtit, Zotë. Dhe ti, Zotë, do t'ja për shkëfjaltësi në mendje, Zotë. Dhe do t'ja për shkëmari dhe ndime, Zotë i mishin, që ti mbaj, Zotë i mishin. Në emrin tanë, Zotë, u lutem për qëtë për shmëri në emrin e Jezus Krishtit. Në emrin e Jezus Krishtit dhe u lutem qëllirin total në emrin e Jezus Krishtit dhe shpal sjarin e Shpirtit Shqin. Zjarë shpirtit shenjt, zjarë shpirtit shenjt, zjarë shpirtit shenjt në emrin e Jezus Krishtit. Në emrin e Jezus Krishtit, zjarë i shpirtit të shenjt, zjarë i shpirtit të shenjt. Çdo frymë paniku e trashëguar, sot të shuhet në emrin e Jezus Krishtit. Kalo këtejt lutë. Një në laja, mos rinë një drejti, për një shuan. Në emrin e Jezus Krishtit, çdo frymë e trashëguar, sot të shuhet në emrin e Jezus Krishtit. Në emrin e Jezus Krishtit. Zjarri shpirtit të shenjt të nxjerrë çdo gjë me rrenjë tani. Në emrin e Jezus Krishtit, çdo gjë me rrenjë tani, në emrin e Jezus Krishtit. Ti nuk je më tempulli i asnjë frymë përveç të frymës së shenjtë. Ti je tempulli i shenjtë të Krishtit. Ti je tempulli i shenjtë të Jezus Krishtit. Prandaj kërkoj tani shenjtë të rinë në gjakun e Krishtit. Unë kërkoj shenjtë të rinë në gjakun e Krishtit. Dhe të shpallë tempullin e ti. Dhe çdo gjë që s'është nga Perëndia tani të digjet në gjakun e Krishtit. Tani të digjet në gjakun e Krishtit dhe të dalë prej teje një herë e mirë. Një herë e mirë në emrin e Jezus Krishtit. Në emrin e Jezus Krishtit. Fryma e vdekjes të paraqoshme të largohet tani dhe të digjet në emrin e Jezus Krishtit. Në emrin e Jezus Krishtit. Djalli ka kërkuar kaq herë të të marrë jetën. Sepse a je dinte që Zotit të ka thirur, a je dinte që Zotit të ka sjedhur, por Perëndia të ka ruajtur gjithmonë. Perëndia të ka ruajtur gjithmonë, sepse sot është dita jote, sot është dita e qlirimit, sot është dita e bekimit, sot është ditja e mbushjes me frymën e shenjtë komplet në emrin e Jezus Krishtit. Pra dhe unë shpallë tani komplet qlirimit, zjarë shpirtit shenjtë, zjarë shpirtit shenjtë, zjarë shpirtit shenjtë dhe... Ti je i lirë ka familja jote. Ti je bekimi familjes të ndër emrin e Jezus Krishtit. Në përmjet teje do të qlirohen të gjithë. Unë në shkoj që fërma e panikut dhe frikës dhe është në gjithë krisin të në. Dhe në emrin e Jezus Krishtit, unë e presë këtë të drejtë tani. Duke filluar nga mami jote e presë, se mami jote është e bekuar, mami jote sot të mbush me frikën e shenjë, dhe në emrin e Jezus Krishtit i heqë qëto të drejtë tjallit, në emrin e Jezus Krishtit. Në emrin e Jezus Krishtit, vazhdo, në emrin e Jezus Krishtit, në emrin e Jezus Krishtit, në emrin e Jezus Krishtit, haleluja, unë presë këtu, qëto malkimi trashëguar të digje tani, në emrin e Jezus Krishtit, qëto malkimi trashëguar të digje tani dhe mos ketë më të drejtë në jetën e verës, në emrin e Jezus Krishtit, që të e vera, dhjet malkimi i qëto frime në jetën e sa. Që të këvera të lomërruda e bekimeve për verës për mitë e sa dhe në generacionet që mirë. Në emrin e Jezus Krishtit, frime e panikut, tani të i qëto të drejtë. Në emrin e Jezus Krishtit. Në emrin e Jezus Krishtit, tani komplet qëtirin, komplet qëtirin, komplet qëtirin në emrin e Jezus Krishtit,
Zjarë shpirtit shenjt dhe mbushje plotë për plotë për fryt. Në emrin e Jezus Krishtit, plotë për plotë. Plotë në emrin e Jezus Krishtit dhe shpallë dhuntit e frymës. Në emrin e Jezus Krishtit, u shpallë dhuntit e frymës. Zot, të bekuar do t'je këto duar, të bekuar do t'je vera, dhe kudo që do të shpallë bekimin, bekimin do të zisë. Ti do t'a përdorosh në punën e saj, Zot. Do t'a bekosh fuqishëm punën e saj, dhe sërë dhe zyra jote, Zot. Ajo është gjithë për të të vranë ty, Zot. Dhe aty, Zot, i mishen do e ti bekuar ushqimi që ajo kanë. Dhe Zot, dhe gjithë njërë si do t'a njojë nga të dyqat, si më i bekuar, Zot. Sepse bia jote do bekoj që në gjithë që do shesi. Dhe do të qoj Krishti në qëto vend ku ajo do t'ket mundësi. Këshu, Zot, i mishen të lovi periuda e bekuar të gvera dhe familja në sanë. Dhuntit e frymës në emrin e Jezus Krishtit. Dhuntit e frymës në emrin e Jezus Krishtit. Në emrin e Jezus Krishtit. Ti nuk je më e mallkuar, por e bekuar. Kjo është e vërteta dhe kjo është realja. Në emrin e Jezus Krishtit. Amen. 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 Haleluja.